Union flamur shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në 6004 Lucern. E kemi ditën e hënë 3 maj 2021, dhe jem të variacionet pa përsëritje. Variacionet pa përsëritje. Në përshkrim poshtë e gjeni dhe thëtë tekstet rancishme në lidhe me këtë temë dhe ato tekste, kështë që me i përkëthin gjuhën Shqipe, asë i do mos nësi e student dhe e fletë vetëm gjuhën Shqipe, në atër rastë është shumë e vlefshme nëse, shumë rancishme nëse i kia ato tekste edhe në gjuhën Shqipe dhe në atë mënyrë, si autodidakt, të eshë në gjendje më mësu matematiken, në këtë rast variacionet, apo variacionet pa përsëritje. I kemë 10 elemente, A, B, C, D, E, F, G, H, I dhe J, J. Dhe i kemë një pozitë. Sa elemente mund me pozicionu këto? 10. Në do të thëtë në këtë a targët e makines, sa e kanë gjatësin, një element. A cilën shkroni, mund me pozicionu këto, shkroni, shamë dhe zgjedhëm një nga këto. 10 elemente, e zgjedhëm A në këto. Apo, e zgjedhëm një tjetë element, se shamë dhe dejnë, një konstelacion. Pasta janë një tjetër targë dojmë në zirë. E zgjedhëm këtu, a? Gain. Pasta janë një tjetër konstelacion. E zgjedhëm këtu in, si shamë, a? E. F. B. A. C, cila shkruen shumë? Shkoj I, shkoj E, shkoj F, B ka shku, A ka shku, a ne, nuk kem drejt këtu edhjer me përdurin një shkruen e përshamu, a C a shkoj, nëse përdurin tani këtu përsëri gain. A kemi këtu përsëritja, dhe të në këtë rastet dy makina apo dy mobile do levizim e të njejtë të targa, a nuk shka, në, nuk s'ka kur farë koptimi, a nuk jem qëllimi është me kriju targa unike, të veçanta. Dojmë kopjet. Se kopjet në sjellin shumë probleme. Pastaj kemi këtu edhe shkronin J, edhe shkronin H. Sa konstelacion janë? 2 konstelacione, 4, 6, 8, 10 konstelacione unike. E këtu e shkronin. Mërë të rastë me një pozitë i kemi 10 konstelacione unike. Do shojmë pas pak sa raste i kemi, apo sa konstelacione unike nësi kemi 2 pozitë.